Agjencia Europiane e Barnave ka dhënë autorizimin për përdorimin brenda kufijve të Bashkimit Evropian të vaksinës Johnson & Johnson për individët mbi 18 vjeç. Pas një vlerësimi të gjithanshëm, komiteti vlerësues konkludoi me konsensus që të dhënat mbi vaksinën ishin të sakta dhe i plotësonin kriteret e efikasitetit, sigurisë dhe cilësisë. Vaksina Johnson & Johnson është e katërta e rekomanduar për përdorim nga BE për parandalimin e COVID-19 pas miratimit të vaksinës Pfizer, AstraZeneca dhe Moderna. Rezultatet nga testimet klinike përfshin 44.000 individ nga Shtetet e Bashkuara, Afrika e Jugut dhe vendet e Amerikës Latine, dhe vaksina rezultoi 67% efektive në reduktimin e rasteve simptomatike të COVID-19 dy javë pas marrjes së saj. Efektet anësore të vaksinës u konsideruan si të moderuara dhe largoheshin disa ditë pas vaksinimit. Sidoqoftë, siguria dhe efektiviteti i vaksinës do të vazhdojë të monitorohet në të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian, u shprehën autoritetet.